isn't it? Yeah, that's right. In the black box. Bring both of them, Ben. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, pamjet që ndoqët pak më parë janë pamjet pa transmetuara në njerë, ato I takojnë bombardimeve të NATO-s që filluan me 23 mars, ose natën midis 23 dhe 24 marsit të vitit 1999 dhe përfunduar në 12 qershor të po atij viti. Bëhet fjalë për njërin prej betejave, beteja e parë dhe më e rëndësishme e Aleancës Atlantikut, që prej krijimit saj në vitin 1949 për rastin e 50 vjetorit dhe që ishte lufta e Kosovës. Janë pamjet pa transmetuara ndonjëherë, takojnë njerit prej rrjeteve televizive të famshme botërore, ITN-it, dhe kanë qenë të ruajtur për 10 vjet nga njëri prej pjesëtarëve të grupit të ITN-it, pra pjesëtari shqiptar I tyre, Auron Tare. Ai ka vënë dispozicion të ton për të organizuar 2 emisione, mjaft interesante, sikur se thash, shumica e tyre, 95% e materialeve të pa transmetuara kur më parë janë pjesë e brutave që televizioni ITN ka xhiruar gjatë 4 muajve të luftës së Kosovës. Janë pamje shumë interesante gjatë 3 muajve gjysmë luftës së Kosovës, të cilët sjellin në një anë pamjet e luftës, në anën tjetër historitë personale të banorëve të Kosovës, pra të atyre që quheshin refugjatët që ikën nga Kosova. Zoti Tare, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Unë thash janë pamje filmike, 95% tyre të pa transmetuar ndonjëherë, ne I kemi rindërtuar histori mbas historish. Si u gjendët me ITN-in atë kohë? Mirëmbrëma, Blendi, dhe faleminderit për ftesën. Në fakt, unë isha pjesë e ekipit ITN-it që në vitet 96, kur kemi punuar së bashku për disa emisione në Shqipëri dhe pastaj në 97-ën, kur kemi mbuluar të gjithë trazirat e 97-ës në jug të Shqipërisë, më vonë në 98-ën në ngjarjet e Kosovës, në Tropoj, dhe në 99-ën ishte një ekip mjaft interesant që ITN-i dërgoi me njëherë në Shqipëri. Unë në fakt në atë moment isha në Angli, në Norwich, kur ka marrë një telefonat nga zyra ITN-it, kur më thoshe që duhet vija urgjentisht në Londër, dhe që andej kemi ardhur me një nga korespondentët e tyre në Tiranë me avion ushtarak, ku gjetëm para disa orësh kishte mbritur dhe ekipi tjetër, të cilët gjendeshin në Kukës. Dhe unë mora pak me... Në cilat zona keni? Ne kemi operuar në zonën e Kukësit, të gjithë kufirin, nga Kukësit deri në Tropoj. Pra, filmimet që do jepen, janë të gjithës zonës Kukës Tropoj. Ndërkohë, duke parë kronikat, ne mund të diskutojmë për çdo kronik, ose për 1 ose 2 kronika, dhe doja të kërkoja më shumë shpjegime. Për shembull, një kronik që unë do doja t'ju vjedhë, një kronik shumë interesante, bën fjalë për një, po I quaj
avancim të forcave të UÇK-s në brendësi të territorit kosovar, ti mund ta shpjegosh më mirë se ku gjendet, dhe është një gjysmë reportazhi i përgatitur kur bëhet fjalë për mbritjen e UÇK-s në Mosgaboj duhet të jetë koshare dhe për pjesëtarët e tyre. Le ta ndjekim. Një mesazh që ja drejtojnë vllavë të ushtar, obavezno ka dolazësh do nesër tuta jedan shqiptar s'killas. Vetëm edhe diçka të them. Gjithsesi, kur të kthehesh prej andej, na sjellësh një kufom shqiptare. Që t'ja daga obesi guma na gushi, na gushu. Bring his head or without a head. Without a head. Që t'ja pres gushën në qafë. Prepared to die for Kosovo? Yes, for Kosovo and for my place. Yes, I will die for that place. And all of them. Do you think you will win Kosovo back from the Serbs? We will win. I know that. We know we will win. And when, we don't know that, but we will win. është një material i pa transmetuar ndonjëherë. Po, ky është materiali pa transmetuar ndonjëherë. Në fakt janë dy vend bazat të UÇK-s, njëra është në Koshare, kështu si dhe ju e pat, ndërsa tjetra ajo ku ajo vajza flet është në Kukës, shumë afër kufirit. Në fakt këtu jemi në fillimet e Bëhet fjalë për një vullnetare apo jo? Është një vullnetare që ka ardhur nga jashtë. Unë në fakt e gjeta këtë vajzën që fliste anglisht, pasi do ta kuptonin që të gjitha të materiale transmetoheshin për një audiencë britanike dhe jo vetëm britanike, po edhe ndërkombëtare, pasi edhe CNN-i ose të tjera kanale shpeshherë marrin nga ITN-i
dokumentarët e tyre. Kamera ju e kishte hyrë dhe në brendësi territorit Kosovës? Ne kemi pasur disa kamera. Ne në fakt 2-3 kamera të vogla i jepshim shpeshherë dhe banorëve ose njerëzve të cilët i fitonin një lloj besimi që i çonin për të futur në brendësi të territorit të Kosovës. Po ushtarëve të UÇK-s? Po, ka qenë një person nga Suedia, ka qenë vullnetar, nuk e mbaj mend të saktë çfarë roli ka pasur, por ai ka qenë bashkëpunëtor jon, pra sillte material filmik të ndryshëm, të cilët ne pastaj në varësi të lajmeve të ndryshme transmetonim nga Kuksi direkte. Kishte shumë vullnetar që kishin ardhur nga jashtë për të luftuar me UÇK-n? Ju do ta shikoni edhe në kronikat në vazhdim, ka pasur një numër të madh vullnetarësh që vinin nga jashtë. Fakti që unë shpeshherë gjeja njerëz të cilët flisnin anglisht, kishte edhe nga Amerika që kishin ardhur. Kemi një kronik për një çift, është pa koment fakt, pa zë, ju mund të ma komentoni me njëherë mbasi ta shohim. Okej. Nuk ka pasur tekst, kështu që do doja një shpjegim tuaj. Po, kronika që ju pat është në fakt në Koshare, ne kishim shkuar një natë përpara dhe takuam këtë çift që ju e dhatë. Në një pjesë të madhe të këtyre vullnetarëve që vinin nuk ju dini me emrat, sepse nuk i tregonin apo nuk dëshironin të identifikoheshin. Në fakt, këtë çiftin ja kemi emrin sepse kur ne po punonim në dhomën e editimit për këtë material, unë hapa kutillën dhe pash aty ishte një letër të cila ishte e pahapur për 10 vjetësh, ku ishin dhe emrat e këtij çifti. Në fakt, ta kishin ardhur të dy, ishin të dashur. Nga Amerika? Në mos gaboj kishin ardhur nga Gjermania, në mos gaboj, kishin ardhur nga Gjermania, të dy ishin të dashur dhe një natë përpara ne ndetëm me ta, po diskutonim për futboll, për jetën e tyre jashtë etj. Dhe të nesërmen, kur ne u kthyem nga xhirimi dhe erdhëm përsëri në bazën UÇK-s, morëm vesh që ata ishin goditur me artilleri dhe ai djali kishte humbur jetën, sa kjo vajza Eleonora, në mos gaboj me ka emrin, ishte plagosur dhe ka qenë një përjetim jashtëzakonisht shumë i rëndë të gjithë ne, sepse një ditë përpara ne po ishim me ta, po diskutonim për ëndrat e tyre, etj. Dhe ishte shumë e rëndë dhe mbas 10 vjetësh që unë e pash kronikën përsëri, më kujtua ajo kohë me mjaft emocion. Ishin të vendosur vullnetarët për të luftuar? Po ju do ta shikoni edhe në kronikat e tjera një intervistë që dha ajo vajza që ju e dhatë, ajo ishte një vajzë edukuar jashtë, ju e shikoni dhe nga pamja është e rritur jashtë, e cila thotë që nga marrë për të vdekur për Kosovën. Kështu që kishte një lloj entuziazmi dhe një lloj fanatizmi në atë që atë po bëj dhe ndjej mjaft qartë. Ndërkohë, dy kronikat e tjera janë shumë interesante, po fillojmë me të parën që tregon për spostimin e bombardimeve serbe brenda territorit shqiptar. Mos gaboj, kronika e parë takon një zonë të Kuksit, le ta shohim këtë dhe flasim pas.
Jo, po duke nditur me sot ajër për dalë, bombardunia Eric? American weapon. Bill, what have you been seeing? Well, you can't hear it, but there are plenty of NATO planes really circling or moving in above us all the time. That was clearly a warplane which swooped down and hit here just a few seconds ago, and we're about to leave because there is a chance that it will come again. Janë bombardime në kufirin shqiptar, në brëndësi teritorit tonë, apo? Po, këto janë bombardime, në fakt këto janë në qershor të 99-ës. Ne ishim në Morin, një ditë normale, kur shikojmë që avion dhe NATO-s po qëllonin, dhe me sa duket ka pas një debat më vonë midis stafit të ITN-it, qendrës së tyre në Londër, me trupat e me komandën e NATO-s. Ndërkohë kishte prezencë serbe në brendësi territorit shqiptar apo? Unë do t'ja sqaroj pse ka ndodhur kjo, me aq sa ne morëm informacion, pasi thash që u vu jeta në rrezik e disa gazetarëve që ishin në atë moment, ju shikoni që pretat ata që njohin zonën e din shumë mirë ku po goditet, pra goditet brenda territorit shqiptar. Ajo që ka ndodhur për dy arsye. Para sepse të gjithë kodrat që shikoni kishte prezencë të ushtrisë serbe, pra ishin në një territor të cilit aviatori ka të pamundur ta kuptojë se ku ndahet via demarkacioni, dhe janë dhënë koordinatat dhe po mundohet që NATO të godiste, si thua, pozicionin e fundit të ushtrisë serbe për të liruar, pastaj ju dini që këtu u futën trupat e NATO-s. Pra, po godisnin të gjithë trupat e avancuara serbe. Dhe ka shumë mundësi që ne na u sqaruaj që kur janë dhënë koordinatat pilotëve, është bërë një gabim prej disa milimetrash ose centimetrash në hartë, dhe ajo centimetër në hartë ka koresponduar me pjesën territorit shqiptar. Ka një kronik shumë më interesante më pas, është një kronik e gjatë e lënë krejtësisht bruto, pa koment, që bëhet fjalë për një ngjarje shumë interesante. Unë e kisha dëgjuar shumë herë, por nuk e kisha parë asnjëherë të filmuar. Bëhet fjalë për hyrjen e trupave serbe në brendësi të territorit shqiptar, madje në thellësi të territorit shqiptar, në brendësi të një fshati, dhe ajo që ka ndodhur është e paimagjinueshme. Banorët e fshatit janë ngritur për të mbrojtur fshatin e tyre, janë organizuar për të mbrojtur fshatin e tyre nga sulmi serb. Nuk bëhet fjalë për UÇK, nuk bëhet fjalë për ushtri të organizuar, bëhet fjalë për fshatar, banor që kanë marrë pushkët luftojnë. Shiheni sepse është një nga materialet për televizionistët më të rralla që kanë parë ndonjëherë. Dhe është, do thosha, një fat i madh që ne qelluam rastësisht, dhe unë do ta filmuar këtë. Dhe ja shpjegoj nëse dëshironi mbas kronikës. Mbas, le ta shohim kronikën. Për t'ia sqaruar. Për televizionistët është një nga kronikat më të rralla. Është mbrojtja
që fshatarët e një fshatit Kuksit, mos gaboj. Jo, është në Tropoj. Në Tropoj i bëjnë fshatit tyre nga bombardim, nga sulmi dhe hyrja e trupave toksore, pra trupave të ndëshkimit serbe. Shiheni sepse është një nga materialet më interesante që mund shihni, është bruto, nuk është montuar, është pa koment. Shiheni që dhe më pas do ta komentojmë. Ju ka rish. Në kanal. Ka filmo për e, se sa. Ka filmo? Nga ka një urët. Ka, të thamë mos. Ushtara. Ushtarët sërb. Ushtarët sërb që aty janë. 300 metra nga këtu. 300 metra. Që të kodrët është ushtarë i sërb. 300 metra. Sa metr? 300. 300 metra. 300 metra është ushtarë i sërb. Që aty janë hinë tokë tonë. I pozicionum. Edhe me mortaja, me artilleri, me trupa. Hojtë lumë, po jenë altë. Edhe të e thash, hajde mërë që me jam i buka të të valim putë. Ta e që sa dush po të unë. Hajde se, pa që të unë. Sa dush fotografo. Po mërë burë edhe. Hajde, hajde. Je pare që në kësë. Këtë një e. Posso tutto. Come resi il giro qua? Ok. Merda! Push baja, prit! Ti duhet të ngarëgjat e makinës. Jo, një dhe, po një që të. Ashtë nga ka një që ata si vram një. Të më të shliron, këtë që t'jam e. S'ken maritonë të ata. Që ata i kopë. Ata nga kanë pështu kështu. Kope! Laku! File! Kope! Atje. Mu të këtëte se balë atje. Janë edhe kënë. Edhe kënë se janë sniper. Sniper. Idesa. Të bijem mu. Pakës, të shkojmë pakës. Dome të bijem. Dalim deshe dhe pakës. Hapë për fasin në të bisën, hapë për. Hapë për fasin. Hapë mame, hapë dhe del atje, del atje. Del atje. Shpejt! Mos shkojmë të tonë tash. Shkojmë të pozicioni që atje. Të pozicioni. Ulëm të pozicioni. Vale, ka dal! Buco! Vai, Seb! Isto ora não vou chamar potência.
Si fshatim, ha? Komplet. Komplet Komplet fshatim. kasaj. Mos u është me ato, kujdes. Ka dal. Mos u gut. Ka dal, mos u gut. Ku e ka shko? Sa kështë ka ndalë në kujda ta? Ujë kyje. Ta hamet. Ku na shrodje? Ujë kyje. Në më viti. Rëja kodën e shokit. O, shëllani, hadë me në kështë. Nuk je pasi, nuk je. A, mik, matë keshin vë. E, qëtë që njën tjetë atje poshtë. Ku njën? Dalë që një gumi. Po, e zë mund ta. Zë. Au, shiko. Shka në bota. Ja, s'ka vërë. Pa i ka. S'ka vërë. Kuro. Asgard! Qau bon! Ullu, djallë! Mos ja qëni të shek, pa shqit të shajt, të ka qesë në hodeme. Bol, tash, bol, hadi këdoj. Hadi këdoj, bol. Se më kuptove, në ndojta, se më kuptove. Të të ne jo sa gjali, mua! Po gjoj. Janë një 20 forca, të cilat janë të pozicionume. Për balë nesh, edhe ti në qofë se i të gjënë radio për shëri që pa hapën më burë, edhe për nesh edhe për atyne, ata me snajperë, kuptoj në amytën krejtë. Po ju kuptoj, forca sebe ndu për balë Na i në kosa, ata për balë nesh, ashtë të vetë më burë. Po ju kuptoj drejtë. Ata për gënë atyne edhe me topë, kutëna, edhe ku kemi qonë në gjithë ditën, ata për gënë atyne, ku kemi qonë. Hëtë në alë në shpi hapë, ku jemi? Vdes! Ku kuptove? Ha automatikin tonë. E kom temi nuk, ama mu të thonë, s'ka të automatikin. Ku kemi zëngjirë, ku kemi mu zëngjirë të pishekshë. Që ku i kje, ha, që të poshtë. O, si në rallu! E për! Është luftë e vërtet? Ju e parë dhe nga dramatiteti i fytyrës së njerëzve. Është material që nuk është transmetuar kur? Është material pa transmetuar asnjëherë. Në fakt as ITN-i vendose që mos e transmetoj. Pasi këto vendime merreshin sigurisht në Londër, po unë mendoj që nuk donin të krijonin imazhin që kishte, si thua, edhe pjesa e Shqipërisë po hynte në konflikt. Pra donin të krijonin një lloj imazhi që kishte qetësi në kufi. Në fakt, kjo është një kronikë shumë interesante, pasi ne jemi ndodhur absolutisht rastësisht, ka qenë një periudhë që ishte shumë e vështirë të shkoje nga Kuksi në Tropojë. Këto ndodhen në një fshat të Tropojës, në fundin e kufirit, ku ne ndajemi me Tropojën,
dhe unë aty rastësisht gjeta një ish mikun tim të shkollës ushtarake, i cili kishte shtëpinë atje dhe pikërisht ai na mori, si thua, në besë për të na çuar, sepse ishte shumë e vështirë për të qarkulluar. Si shpjegohet i gjithë fshati lufton? I gjithë fshati lufton sepse shi çka ndodhej dhe kjo është një histori që ne e kemi dëgjuar pas kush nuk e ka parë. Ajo ka qenë një nga pikat kryesore të kalimit të armëve, të materialeve të UÇK-s që futeshin në thellësi. Dhe me sa duket, serbët për ta bllokuar këtë urkalimi të armatimit dhe njerëzve që futeshin, dërguan forca komando për ta minuar. Dhe aty është një nga zonat e minuara dhe dogjen fshatin, fatkeqësisht nuk e kemi filmuar djegjen e fshatit, sepse thash jemi ndodhur rastësisht, po ne po shkonim në Tropoj. Duket edhe fshati që është i armatosur i gjithë. Po, dhe ku na lajmërojnë që hajde nëse po ndodh diçka e tillë. Dhe unë në fakt kam shkuar pak më vonë se sa kameramani. Dhe aty lufton fshati sepse nuk kishte, me sa duket, forcat ushtarake nuk ndodheshin në atë zonë, por ju e pat që mbyllet kronika në fund fare me atë që gjithmonë është thënë, po që nuk është parë kur, që tanket shqiptare kanë dalë me urdhër, unë nuk e di të kujt, por tanket shqiptare janë pozicionuar dhe kanë hapur zjarr ndaj ushtrisë serbe që ishte brenda territorit shqiptar. Në fakt ne e kemi këtë kronik bashkë me një kronik tjetër kur është biseduar me UÇK-n për të filluar tanket, por përpara se të jap këto dy kronika, le të ndjekim një kronik tjetër në të cilën tregohet për bombardimet e NATO-s dhe një reportazh i gjatë ku tregohet që në momentin që kishin filluar bombardimet, njerëzit, pra dhe vetë banorët ishin shumë entuziastë që NATO kishte marrë në dorë mbrojtjen e kufirit shqiptar. Le ta ndjekim këtë. American Air Force helicopters flying close to the border with Kosovo. They're here to deliver aid to newly arrived refugees and to take out the injured and the sick. It is a humanitarian mission, but it may soon become something very different. From today, NATO is taking control of all military operations in Albania, and after several incidents of Serbs shelling across the border, things are increasingly tense here. And NATO's bombing of Kosovo is intensifying. We watched as jets streaked across the distant sky. They could be seen diving towards targets in Kosovo. So we drove further towards the border to a hilltop vantage point just inside Kosovo. From there we looked down on the town of Jakova, the apparent target of NATO's bombers. There seem to have been hits on the town centre and more on the outskirts, where according to a Kosovo Liberation Army man accompanying us, Serb units are positioned. A police station being hit and a telecom building in the city itself. And that's the police station being hit, you think? Is it? Yeah, I think that. It is impossible to say exactly what is happening inside Jakova. The Serbs won't allow journalists into Kosovo, but most ethnic Albanians have been forced from the town, a town the KLA want back. We control 40% of the territory in Kosovo. You still control? Yeah, we still do. And we are going to increase that. It is in this town of Jakova, right below us, that some of the worst ethnic cleansing was perpetrated by the Serbs. Now it seems it is the target of NATO bombing, but refugees from Jakova tell us bombing simply isn't enough. We're glad about the airstrike, says this man, but what we really want are NATO ground troops. Close to the border, we found these children who lost their parents in the exodus from Jakova. Brought out by neighbours, now, a week later, they've still no news about their mother and father. As we left the border, we passed several truckloads of KLA soldiers heading for Kosovo. They are volunteers or refugees turned recruits, men expelled from a homeland. Kjo është një kronikë e transmetuar apo jo? Kjo është një kronikë e transmetuar e ITN-it. Në fakt, tani që e pash kisha kopa e parë, më kujtohet që ne jemi afruar, aty në fakt jemi futur në kufirin Jugoslav me shumë frikë, pasi kishim frikë se zona ishte e minuar. Doja të tregoja diçka interesante, që ndoshta mbas 10 vjetësh duket pak si një detaj, ndoshta i panevojshëm, po do thosha që në atë kohë ne që punonim me kanale televizive të huaja dhe personalisht unë kam insistuar që
të gjithë emrat që raportoheshin të kishin pjesën shqiptare, sepse kur erdhën gazetarët e huaj, në hartat e tyre për shembull Gjakova dhe më kujtua quhej Gjakovica dhe Mark Austin aty miku im Peja quhej Peç sipas. Po, kishte mezi e mësoi që në fakt ai quhej Gjakov dhe po ta shikoni për herë të parë është Gjakov, jo Gjakovica. Kështu që ishte edhe një lloj, duhet ta kuptoni që dhe ne bënim një lloj lufte të PR-it, pasi ky që ishte shumë i vështirë, pasi duhet të tregohesh shumë profesionist dhe shumë korrekt me punën. Kronika që do ndjekim tani takon këtij momentit parë të vendimit ose debatit midis drejtuesve të UÇK-s, mos gaboj aty është Fatmir Limaj, njëri prej komandantëve të njohur të UÇK-s në një prej zonave brenda territorit të Kosovës, ku diskutohet për futjen e tankit. Le ta ndjekim, ju mund të më jepni më shumë informacione. I've never been to an army base where you haven't run. Strong rifles. Në çfarë bën? Në fazon dhe ta sikanor ti, është i vetëm burim i furnizimit për i fondeve, për i kupës, për logaritë operative në ama. Më në shua. A në pëse më thëmë në dhe për farë sekrete s'ko ka konë? A në kësha preju në ato, se qesë? Që ashtu për diti një gjysore dhe met, tonë ditën luftu për të heqen asaj kufor dhe ishte oficer si duket, është 40 metra para pozicioneve para tunët, 2 herë tentu me tërhjek me, për shkak në vytë mos ka ndonjë dokument ose diçka. 3 herë tentu në ata me tërhjek, ka me tonë notën tani ende nuk kom konfirmime se që është bërë me a kanë bërë sukses të atë me tërhjek e jo. Zote komandant, si duket e ka pasë edhe dezertime nga ana e tyne? Në radiolirje kemi marrë, do të thotë parë dje ka dezertu një 9 veri tyne, ka dezertu, se i përgjojnë me mjetet e tyne, që i kemi zonë me Karakullin e Kosharës, që i kanë zonë brigada që ka luftu këtu. Nësë në trotët e të kemë rëmëtoni? Po. Dje ka dezertuar komplet njësia e artillerisë tyne. Gjaton ditës, do të thëtë në gjitha pozicionit tona, dje i kanë gjutë vetëm 4 granata. Aksionin e parë. Po. Ku ke fillu pe rrosës. Oj puna të vogla fëmijë. Shumë mirë, më kemë përfundim me sipër. Kjo është në thellësi të territorit të Kosovës? Po, këtu janë 2 filmime në fakt të ndryshme. Njëra është bërë nga një ish pjesëtar i UÇK-s që është punonte me ne, pra futej më thellë pasi ishte pjesë e strukturave të UÇK-s. Tjetra, kjo e fundit, ne kemi qenë aty prezent. Ne nuk e njihnim kush ka qenë zoti Limaj në atë kohë. E kuptonim që ishte një nga drejtuesit të UÇK-s, por nuk kishim asnjë lloj ide për rolin që kishte, ndërsa pjesa që pat në fund ishte në Koshare, kur ai ka ardhur për inspektim për të parë një nga këto bazat e forta që kishte UÇK-ja në atë kohë. Ne kishim marrëdhënie shumë të mira dhe shkonim shpesh dhe do shikoni disa reportazhe që ne kemi bërë nga këta pjesëtarë të UÇK-s. Por aty është një bisedë për diskutim disa gjëra taktike, teknike etj. Ne shkonim shpesh, pasi në fakt një nga arsyet që ne pse ishim atje ishte që sapo ishte vrarë një shtetas francez, i cili thoshte që ishte antari i legionit huaj francez dhe kishte ardhur si vullnetar, në fakt. Ishte bashkuar UÇK-s? Po, ishte bashkuar UÇK-s, u vra me snajper, e qelluan me snajper.
Dhe ne shkuam atje për të bërë një kronik mbi të, dhe prandaj qelluam që takuam dhe këta pjesëtarë të tjerë të UÇK-s aty. Ndërkohë kronika tjetër, përpara se të fusë spotet publicitare, të ndjekim dhe këtë kronik, bën fjalë për lëvizjen e tankeve. Historia shumë interesante, me ndërhyrjen e trupave serbe brenda territorit shqiptar, ata ishin pozicionuar në brendësi, në bunkerët shqiptar, dhe e vetmja mundësi për të lëvizur ishte marshimi me tanken. Në vërtet tanket kanë lëvizur pa urdhër të Ministrisë të Mbrojtjes. Kjo është një histori shumë interesante, le ta shohim këtë kronik sepse është folur shumë, por asnjëherë nuk është transmetuar. Po, unë është dhe kronika pa transmetuar asnjëherë. Unë nuk e di që historinë e tankeve, por e di që kam qenë prezent e kam parë që tanket kanë lëvizur, dhe në fakt mbyllja e kronikës përpara kësaj të fundit që pam, ishte tanket duke qelluar drejt pozicioneve serbe. Në mbrëmje, po. Le ta ndjekim dhe këtë kronik. Këshmimi atje, ta mëri televizionit shqiptar janë. Është ky pra materiali që tregon lëvizjen e tankeve, rreth një mbasdite më pas tanket i kanë përzënë krejtësisht trupat serbe nga prania në territor shqiptar apo jo. Kjo është vazhdimi i asaj që ju pat pjesës përpara të luftës, pra që dolën tanket për qelluar pasi trupat serbe ishin brenda territorit. Po, ishin dhe katyushat vogla, po, që qelluan. Ishte shumë e vështirë që ne t'i filmonim, askush nuk donte që të filmohej. Kjo pasi nëse kjo do të ekspozoj, pra ishte në dojë shpalli lufte midis zyrtarisht midis dy shteteve, Jugosllavisë dhe Shqipërisë. Por se nuk u transmetua kronika? Ja thash përpara, ka qenë, ju ta kuptoni që betejë e Kosovës ka qenë në disa fusha dhe plani PR mediatike ishte nga më të fuqishmet. Kështu që kishte, ne për shembull diskutonim shumë në ekipin e vogël që kishim nga gazetarë më profesionistë që ka pasur Anglia dhe ka, dhe dy shqiptarë kemi qenë, unë dhe Vjoca Dedej, dhe ajo një vajzë goxha e zonja, dhe ne diskutonim shpesh në atë apartamentin ton të Kukësit që kishim, diskutonim se çfarë do t'jepej apo jo. Sigurisht gjërat kryesore jepeshin në Londër, ata vendosnin pastaj, por ishin edhe disa gjëra që ne ngulin nëse merrnim sinjale për shkak nga persona të ndryshëm, të strukturave të ndryshme në atë kohë që disa gjëra duheshin treguar dhe disa gjëra jo. Dhe një nga këto ka qenë kjo që lëvizja e tankeve drejt. Në fakt kanë qenë disa punojës të shërbimeve të specializuar anglezë, të cilët ndërhyjnë për ta ndaluar shfaqjen e kësaj, sepse do kishte një problem ndërkombëtar. Kalojmë te spotet publicitare, rikthehemi pas pak. E burga. Shumë bukur. Fillojmë direkt, shumë e bukur është. Si është punë e gazetarisë është nuhatje. Edhe qëllon fati që... Edhe fat shumë. Dhe fat. Ajo tropojës për shumë, me lek të pakujës, bëj. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë emision të fokusuar tek lufta e Kosovës. Në të vërtetë nuk është një kronologji, në të vërtetë nuk është një emision që flet për zhvillime ditë pas dite, është një po e quaj ekspozim i materialeve pa transmetuar ndonjëherë. Vetëm rreth 5% e këtyre materialeve që do transmetohen në këtë emision dhe një emision të disa kohë më pas janë transmetuara, i takojnë njërit prej rrjeteve më prestigjioze televizive ITN-it, i cili ka filmuar vazhdimisht luftën e Kosovës. Pjesën e parë keni parë materiale shumë të rralla që i takojnë luftës që civilët kanë bërë për mbrojtjen e fshatrave në brendësi territorit shqiptar, lëvizjes tankeve shqiptare, bombardimeve
të NATO-s. Misioni sot më është fokusuar kryesisht tek lufta dhe UÇK-ja dhe banorët që kanë luftuar. Misioni i dytë do të jetë fokusuar tek ndihma humanitare dhe gjendja e emigrantëve atje. Le të vijojmë më pas me një kronik tjetër e cila bën fjalë për ushtarët e UÇK-s dhe për pushtim, për çlirimin që ata i bën Kosharës, një prej bazave serbe, të ushtrisë serbe në Kosharë, pranë thellësitë të territorit kosovar. Le ta ndjekim. Zoti Gjo, madam, hajde strajnë. Po, dëdon pas. Qysh po shkon lufta, po do të njëjtën. Unë jam komandanti i postit të Kosharës. Pranë meje është komandant Lumi, komandanti i bataljonit, kurse pranë Lumit është kryeshefi i zbulimit dhe i sigurimit. Vetëm ju të regu diçka, kështu se në këtë repart janë të vendosur e prorët, qëndrojnë me kohë shkurt, kuptohet, e prorët dhe ushtarët, të cilët kryejnë detyrat ushtarake në këtë rajon. Njerit është qëllimi edhe të bindeni me te që propaganda serbe është me të vërtet një propagandë e rrajshme, propagandë kriminale, e cila thot se UÇK-ja është e zhdukur. Ky për ju, edhe opinionin botëror, është një argument i fortë ku tregon se ushtria shkrimtare e Kosovës është një ushtri e organizuar, ka repartet e veta, ka e prorët e vet, ka uniformën e vet, ka amblemat e vet. Bataljoni, ju përshëndes! Fitore! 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 Bataljoni, për ngritjen e flamurit, përshëndetje! Fitore! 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 Është momenti i marrjes bazës Kosharës nga bazës ushtarake, postit ushtarak po, Kosharës. Jo, në fakt, baza është marrë ka kohë që është marrë, tu është në fakt UÇK-ja pra ka bërë tashmë bazën e saj, është një e lidhse midis Kosovës dhe Shqipërisë, pra aty në atë vend kalojnë armët, ilaçet, pjesët e ushtarët të UÇK-s, është një bazë e avancuar që kishte UÇK-ja. Shumë e rëndësishme pasi serbët e kishin shpeshherë në vëmendje për ta goditur, sepse aty kishte lëvizte trafiku i armëve, i çdo gjë që kërkonte UÇK-ja. Ne këtu shpenzuam disa ditë, kemi një kronik tjetër ndoshta ta shikoni kur në fakt për gabim të aviatorëve të NATO-s ndërtesa u godit, gabimisht dhe në fakt janë vrarë dhe disa ushtarë atje të UÇK-s. Ne kemi qenë deri në mëngjes kur u bë goditja, po e kemi edhe filmimin. Ne këtu qëndruam në mos gaboj 2 net në atmosferën e UÇK-s, ishte një entuziazëm jashtëzakonshëm, kishte një lloj si thuash vllazërie të pamast ndërmjet tyre ushtarëve, të cilët disa prej tyre nuk e njihnin identitetin se kishin ardhur nga vende ndryshme. Shikoja unë që kam një eksperiencë ushtarake, shikoja që kishte shumë mungesa në
mënyrën se ata mbanin armët, shikonin, kishte detaje interesante, por ne në fakt ishim këtu për të gjyruar. Ishin të vendosur? Absolutisht. Ajo absolutisht nuk diskutoi që ata ishin njerëz që kishin ardhur e kishin marrë parasysh që do vriteshin, dhe shpeshherë mua vinte keq që këtij entuziazmi të jashtëzakonshëm që kishin këta njerëz i mungonte pjesa e përgatitjes. Pra nuk kishte, si thua, përgatitje të armatimit, të pozicioneve luftarake, të strategjisë ushtarake. Kjo për mua ishte evidente që mungonte. Por që kishin një, si thua, besim të verbër që unë kam marrë do luftoj në Kosovë dhe po u vrava, nuk ka probleme. Le të ndjekim një material tjetër që është një reportazh i momenteve të luftës. On the border between Albania and Kosovo, the shelling continues and it is becoming increasingly tense. We came across these Kosovo Liberation Army fighters trying to pinpoint Serb gunners in the mountains. International monitors say Serb commandos crossed into Albania and shelled a nearby border village, a stronghold of the KLA. One mortar round badly damaged the local school, though no one was inside at the time. The KLA soldiers here say the Serbs have fired more than 20 mortars into this area from the mountains up there just after dawn this morning. They say it's a clear attempt by the Serbs to bring Albania itself into this war. It is the second Serb incursion in 48 hours. Further up the border, they briefly held, then destroyed one village. That is also the fear here. Families continue to flee the border area. But the KLA unit we met remains defiant. Among them, women fighters, including this 18-year-old former student who's given up her studies and picked up a Kalashnikov for the cause of Kosovo. Are you prepared to go into Kosovo? Are you prepared to die for Kosovo? Yes, for Kosovo and for my place. Yes, I will die for that place. And all of them. Do you think you will win Kosovo back from the Serbs? We will win. I know that. We know we will win. And when, we don't know that, but we will win. But at the moment, the Serbs are trying to keep them out of Kosovo, cut off their supply routes. And all the while, the risk is of a wider war. Mark Austin, ITN, on the Kosovo-Albanian border. Kjo është një kronikë e transmetuar, është nga 3 kronikat e transmetuara në këto 15 kronika që ne... Po, dhe është një kronikë e cila bëri shumë përshtypje jashtë, pasi ju shikoni që është një vajzë... Deklarata e jashtëzakonshme në anglisht. Në fakt, ne ishim vetëm 3 vetë në atë moment, isha unë, kameramani dhe Mark Austin, që sot është nga gazetarët më të njohur të Anglisë, dhe për një sa shkuam në bazë, në rast sy kjo vajzë, ishin 2 vajza në fakt, dhe donim që ajo ta transmetonte mesazhin UÇK-s, pasi siç ju thashëm përpara, ishte dhe lufta e imazhit që është një e jashtëzakonshme për këtë kohë, dhe ajo nuk donte në fakt, ishte mjaft modeste, ndoshta kishte pak frikën e daljes publike, por më në fund vendosi dhe ka qenë një nga kronikat e para që ne bëm në atë kohë, e cila bëri shumë përshtypje dhe ne shikonim për shembull renditjen e kronikave që jepeshin gjatë lajmeve të 7:30 si janë lajmet kryesore në Londër. Kjo ishte kronika e dytë. Për herë të parë ne shkuam në të dytën dhe pastaj filluam të dilnin gjithmonë në vend të parë. Mbas kësaj është një kronikë po aq interesante dhe kjo e transmetuar, kronika e tretë e transmetuar në këto 15 kronika, është e një viti më parë, është e 1998-s kur filloi eksodi i parë i refugjatëve që të vinë mbas sulmeve serbe dhe shkatrimit fshatrave, dhe ku bëhet fjalë për trafikun e armëve. Është një tentativë e gazetarëve perëndimor për të kuptuar se çfarë ishte UÇK-ja dhe si furnizohej. Le ta ndjekim këtë dhe më pas do t'ju pyes. The Albanian Alps, one of the remotest parts of Europe, and at the moment, one of the most sensitive. Each day, journalists and aid workers have reported seeing small groups of Kosovan soldiers and weapons passing through these rocky paths. They belong to the UCK, the Kosovo Liberation Army. Yesterday afternoon, we had dramatic confirmation of this cross-border traffic and of how it's increasing. It was not safe for us to film the convoy. These pictures were taken later by a news agency. We saw about 200 soldiers, their horses and mules loaded with anti-tank guns, grenade launchers and hundreds of rifles. They were all heading for western Kosovo to fight against the tanks and fighter planes of the Yugoslav army. Many of the mountain soldiers in their makeshift uniforms wore the new red and gold insignia of the KLA.
A member of the armed Kosovan group, who didn't want us to reveal his identity, confirmed the arms traffic. The weapons, they buy them from the people here, and they go in like 100, 200 people a week. They come here, they bought the arms, or they was with the family here, and they going back to fight for the freedom. So where are the weapons coming from? Are they coming from just in Albania, or are they coming from elsewhere? Little bit they come from another country, from European countries. What kind of countries? Like Belgium, Italy, Austrian. The Albanian press adds further details. Army barracks have been raided to supply the Kosovan militants. There's also a front-page editorial by former President Ramiz Alia. We are all members of the UCK, he writes. The ground is being prepared in words and weapons for a longer conflict in neighbouring Kosovo. Zabit Brokaj is military advisor to the Albanian president. No coincidence, surely, that he and colleagues are in the area. He lays out the government line. No direct military involvement in Kosovo, but private tolerance of the UCK and its gun running across the border. It's true that a small amount of weapons is crossing the border. It's not enough, though, to fight against the regular Yugoslav army. This arms traffic is helped by the mountain terrain and by the lack of border guards. It cannot be stopped. Kalojmë pak sekonda në spotet publicitare, rikthehemi për bisedën për momentet e fundit të bisedës. Të marr pas pak se po regjistroj një emision. Jemi rikthyer sërish në transmetim në këtë emision të fokusuar tek lufta e Kosovës. Lufta e Kosovës i ka zgjatur për 3 muaj e ca dhe që ka qenë padyshim një prej momenteve më të rëndësishme në historinë e shqiptarëve. Janë momentet fiksuar, janë pamjet fiksuara nga televizioni ITN, televizioni britanik, i takojnë momenteve të gjithë luftës. Kronika e mëparshme ishte e vitit 98, pra një vit përpara se lufta të fillonte, por kur kishte filluar mbretësitë e Kosovës, pra lufta e NATO-s të fillonte, janë kronikat pa transmetuar asnjëherë. Në 15 kronika vetëm 3 janë transmetuar për publikun britanik, të tjerat kanë qenë pa transmetuar në një, edhe midis tyre ka dhe pamje shumë ekskluzive dhe interesante të mënyrës se si shqiptarët kanë luftuar në brendësitë territorit kosovar, por edhe në brendësitë territorit shqiptar. Kjo është një kronikë e vitit 1998, kur gazetarët britanik po kërkonin të gjenin gjurmët e UÇK-s apo? Po, është shumë e vërtet. Në fakt, kjo është në fillim të në pranverën e 98-s, kur akoma nuk ishte i qartë se çfarë ishte struktura e UÇK-s. Dhe ne kemi qenë në këtë në kronikën që pat ju, pra në Tropoj, kemi qenë së bashku me Peter Morgan, që është përsëri sot një gazetar shumë i rëndësishëm britanik, dhe 2 gazetarë të tjerë, njëra është Saira Shah, që ka bërë një dokumentar të famshëm në Afganistan, dhe këtë shikoni kronikë, ky është para herë që publiku ndërkombëtar pa një njësi ushtarake të UÇK-s. Pra për herë të parë u pa që UÇK-ja në fakt ekzistonte. Unë do të thosh edhe një detaj tjetër që kemi pasur shansin dhe fatin që në bazuar në disa kontakte personale në atë zonë, patëm fatin që të ndeshnim si thua shtabin operativ të UÇK-s në flasim të 98-s, dhe deri atëherë, si shikoni, kjo kronikë është përpara kësaj, ku UÇK nuk pranonte të identifikojë, dhe kanë pasur, dhe siç u thash më parë, ishte një problem shumë i madh për imazhin, pasi dijej që kishte shumë thashë theme që UÇK-ja ndoshta ishte diçka, një krijesë e shërbimeve sekrete jugoslave etj etj, kështu që ne po përpiqeshim patjetër që të nxirrnim për herë të parë UÇK-n publikisht. Dhe patëm fatin që diku në një shtëpi në Tropoj ishim pra ram në gjurmët e shtabit që organizon këtë përgatitje fillestare, dhe për herë të parë nxorëm një profesor të UÇK-s, një djalë që më ka ngelur gjithmonë në mendje, i zakonshëm me emrin Osman Kelmendi. Ai ka dalë i pari, ka folur, të paktën për rrjetet televizive anglishfolse. Për herë pari ka qenë pra fytyra që doli dhe foli për një program të UÇK-s për çlimin e Kosovës etj etj. Pra ka qenë përpjekja e parë e shtypit ndërkombëtar për identifikuar se çfarë po ndodhte në atë zonë.
Pa, kemi ndjekur një emision pothuajse prej një ore të fokusuar te disa materiale të patransmetuara ndonjëherë, pra kemi zgjedhur një mënyrë disi të veçantë për të rikthyer në vëmendjen tuaj luftën e Kosovës, janë materiale të regjistruara nga televizioni ATN dhe të patransmetuara më parë, vetëm një numër shumë i vogël kronikash kanë qenë transmetuar në shtypin britanik për të risjellë edhe një herë atmosferën e luftës në brendësitë kufirit shqiptar në vijën kufitare nga Tropoja në Kukës, por edhe në brendësitë territorit të Kosovës në Koshare. Pra nuk është një tentativë për të sjellë luftën e Kosovës në vëmendjen tuaj, por detaje nga kjo luftë marra nga televizioni ATM, për cilat po i shpjegon njëri prej pjesëtarëve të kësaj trupe shqiptare, kësaj trupe aurontare. Po e mbyll këtë emision dhe po ju njoftoj që në ditën vazhdim do ketë një emision të ri të dytë të fokusuar vetëm tek raporti humanitar i kësaj lufte, pra jo tek UÇK, jo tek ata që luftonin, por tek njerëzit të cilët ishin detyruar të largoheshin nga shtëpitë e tyre, të jetonin në kushte të jashtëzakonshme. Por përpara se ta mbyllim, le ta mbyllim pra këtë emision me një kronikë të shkurtër që tregon se si refugjatët kosovar po vinin duke kaluar në këmbë kufirin nga thellësia e Kosovës drejt Shqipërisë. Dhe përmes kësaj kronike ju uroj natën e mirë dhe mirupafshim. And nor can the human passage. Kosovans still arrive across the mountain paths, their homes abandoned during the Serb offensive. Two elderly women from the border village of Marina make their way down. They've been on the move for 8 days. No one can imagine how much I have suffered, says one. The other seems too ill to complete her journey. What a state I am in, she says. The Serbs should go to hell. In 1 hour we saw around 50 people coming down. They'd been walking for 36 hours or more. The Kosovo Albanians brought distressing stories. Their homes around Deccan had been destroyed or were no longer safe. Yugoslav artillery guns, harassment by Serb paramilitaries, it sounded like the early stages of the Bosnian War, being repeated less than 10 miles away. The whole village is on fire. Every house has been bombed once, twice, or 4 times. All the roofs have fallen in. All the houses have been destroyed. Oh my God. I am 9 months pregnant. Perhaps I'll give birth in 2 or 3 days or a week. What can we do? We have no food, no water. I don't know what's going to happen. I hope God will help us all. Serbs have been using artillery, even grenades. The shrapnel wounded me while I was leaving the house. All our houses have been destroyed. There is nothing left. The villagers have found a safe place, but not as yet a place to stay. They are also giving the KLA a reason to fight on in Kosovo. The range and number of small arms we saw heading into the Yugoslav province last night suggests the war is about to spread to other towns in western Kosovo.